Ka pasur një moment që ke menduar Të nderuar teleshikues televizionit Klan Mirëmbrëma, ju flas nga studio e këtij televizioni në këtë intervistë drejt për drejt me zotin Fatos Nano, kryetari i Partisë Socialiste të Shqipërisë dhe një figurat kryesore të politikës shqiptare të 10 viteve të fundit. Zoti Nano, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, na ka marrë malli besoj. U bë një kohë gjatë në fakt që ju nuk keni qenë pranishëm në studion e televizionit Klan dhe besoj sot jeni për herë parë në këtë spon të ri, megjithëse po vjetrohet prej 8 muajsh. Përgëzime për sukseset e 8 muajve dhe është kaq realiste sa më duket sikur kthej sheshi Skënderbej dhe do dali shoku Sali pas pak. Nuk besoj zoti Nano që vazhdoni të jeni kaq i terrorizuar nga mitingjet e opozitës. Më lejoni të them që në fillim që Zoti e ruajtë Sali Berishën. Është gjë që e kemi. Ne paçim mirë dhe në të ardhmen. Po kjo nuk është një arsye që me që Saliu drejton mbrapsht opozitën, ne të shkatrojmë mazhorancën. Megjithatë nuk besoj se ishte edhe hapja më e mirë për një intervistë tillë ku ka shumë probleme për diskutuar. Megjithatë, meqense ju u përqendruat te kryetari i Partisë Demokratike, kisha vendosur t'ju bëja 2 ose 3 pyetje lidhur me të në mes të intervistës, por po e zhvendosim rendin e atyre pyetjeve që unë kisha parashikuar. Rreth 3 orë më parë, kryetari i Partisë Demokratike, pra natyrisht edhe kryetari i partisë më të madhe të opozitës, shprehur se kondicionimi ose kushtet që ka vendosur Bashkimi Përfitore për të hyrë në parlament janë që ju personalisht, kryetari i Partisë Socialiste dhe qeveria shqiptare e zotit Meta, së pari duhet kërkojnë falje publike për mandatet e vjedhura në zgjedhjeve 24 Qershorit deri në 20 gusht, që ka qenë dita e fundit. Së dyti, duhet angazhohen për rikthimin e këtyre mandateve tek deputetët që i kanë pasur realisht ato. Dhe pika e dytë është që të ngrihet një komision 2 palësh për verifikimin e dokumentacionit të zonës 60, një komision me të drejta të përcaktuara, me objektiva të përcaktuara dhe mbasi të ketë arritur në një raport final, ky raport t'i referohet dhe natyrisht t'i jepet për gjykim një forumi ndërkombëtar. Këto janë 2 kushtet që me sa duket sot mbledhja e liderëve të Bashkimit Përfitore ka vendosur. Nuk e di, ju besoj duhet jeni ndjeni të dy kushteve. Natyrisht ndjek për shkak detyrës edhe evoluimin e qëndrimeve të opozitës. Nuk besoj se është diçka e papritur apo e re. Sepse çdo prekje përveç mirëkuptimit që përfshin dhe ndjesën morale, çdo prekje e formatit që ka dalë nga zgjedhjet e fundit parlamentare, është përbën parlamentin. E tillë është formula, e tillë është ligji majoritar i përzgjedhjeve proporcionale. Nga kjo pikpamje, unë besoj se Saliu është në të njëjtin proces të koherencës shfaqur deri tani nga opozita për të kërkuar një rrugë të ndershme për të kthyer në një parlament legjitim. Jam gati, besoj nuk ka kontest në Partinë Socialiste për këtë gjë, të përgjigjem dhe t'i përgjigjemi zotit Berisha me një mirëkuptim që garanton edhe ruajtjen e fytyrës së tij dhe të opozitës për të nisur një punë të vërtet parlamentare. Një parlament pa opozitë është një parlament i çunguar. Zoti kryetari i Partisë Socialiste, më fal për ndërhyrjen. Ky mirëkuptim presupozon dhe një falje publike për ato mandate që janë vjedhur. Unë nuk besoj se jemi në kohën dhe momentin e dur pas raportit përfundimtar të Odihrit për të diskutuar a janë vjedhur mandate apo jo.
Por duhet kuptoj se do të thotë kjo në kërkesën e formuluar nga zoti Berisha në emër të pjesës opozitës që përfaqëson, dhe pastaj të arsyetoj bashkë me kolegët e mi sa e thellë do jetë ndjesa, nëse nuk bëhet fjalë për vjedhje si ajo që më mbajti 4 vjet pa drejtësisht në burgun e Bënës. Megjithatë, për të mos ta personalizuar bisedën, zoti Nano. Ju mendoni që burgu im ishte i imi? Më ndjeni, nuk dua ta rihap këtë çështje. Besoj do kemi rast për ta rihapur këtë çështje, megjithatë po kthehem edhe një herë tek mandatet e vjedhura. Ju besoni realisht që nuk ka pasur vjedhje lokale, madje deri aty sa kanë ndikuar direkt në mandatin e njërit apo tjetrit? Unë dua ta shfrytëzoj këtë oportunitet që më jepni sonte për të distancuar moralisht dhe politikisht nga një fenomen që ekziston, nga një lloj lehtësie me cilën po e merr politika dhe institucionet në tërësi çështjen e manipulimit të zgjedhjeve. Madje në biseda informale dhe kafenet bëj një farë modulimit politikës në Shqipëri. Janë kthyer forume politike në një mënyrë ose tjetër. Nuk e pranoj dot kaq lehtësisht këtë gjë, po në biseda informale për një farë modulimi që jep jeta informale politikës zyrtare, thuhet si pa të keq e mësuam dhe ose bëhen të kuptoj që zgjedhjet tona s'bëhen dot ndryshe. Natyrisht unë s'kam asnjë vlerësim të ndryshëm nga ai që kemi ndarë në proces me publikun dhe natyrisht me organizatat specializuara që konkluduan në raportin përfundimtar të Odirit. Nuk mund ta kaloj këtë çështje me një angazhim të përsëritur që ne jemi gati për gjitha përmirësimet e nevojshme për zgjedhjet e ardhshme, por dua seriozisht të tërheq vëmendjen e partnerëve politik, edhe në opozitë, të institucioneve të administratës zgjedhore që këtë radhë fituan një kredibilitet të pranueshëm, si dhe të ligjvëndësve në tërësi, për të mbyllur shtigjet për cilin do që në mënyrë profesionale ose amatore, në zonat veçanta, në qendra votimi që i fshihen syve të publikut apo të vëzhguesve, vazhdon të paktën të kultivoj praktikën e votimit në grup. Nuk mundet më që Shqipëria të toleroj, dhe unë si kryetari i mazhorances e denoncoj dhe angazhohem për të mos ta lejuar këtë gjë, shkeljen e rënd të parimit një njeri, një vot. Ndërkaq kjo nuk i bën zgjedhjet e vjedhura. Dhe unë jam dakord të bisedoj me zotin Berisha dhe me përfaqësues tjerë të opozitës për të kuptuar sensin dhe nevojën që buron nga koncepti i tyre mandate të vjedhura. Megjithatë, zoti Nano, ju thatë pak më parë që jeni gatshëm që të reflektoni ose të përpiqeni të përmirësoni të gjitha ato të vërtetjet bëra nga raporti final i Odirit për zgjedhjet e ardhshme. Që le të kuptohet që nuk do të ketë më asnjë rishikim të rezultateve të këtyre zgjedhjeve, paktën zona 60. Çdo rishikim i rezultatit të milionit ta përsërisë është rishikim i 140 mandateve të deputetëve. Pra rishikim i përbërjes parlamentit. Sepse çdo kufiz, çdo zonë, çdo përqindje proporcionale apo çdo mandat një emëror është pjesë e formulës që formaton të 140 mandatet dhe ndarjen e tyre sipas përkatësisë politike. Natyrisht unë nuk e quaj këtë një alibi për të bllokuar çdo diskutim, por tashmë çdo diskutim orientohet nga e sotmja dhe nga e ardhmja. Zgjedhjet nuk janë asnjëherë kaq larg sa duken dhe nuk besoj se mund të lejonim në mazhorancë që të ushtronim çdo ditë të qeverisës në mënyrë të papërgjegjshme me idenë që do bëjmë diçka në fund mandatit për të ribindur sërish zgjedhësit. Prandaj, unë jam gati të kuptoj së bashku me opozitën nevojën reale të përmirësimit të sistemit elektoral, të përmirësimit të administrimit të zgjedhjeve, të përzgjedhjes së njerëzve me autoritet dhe kredibilitet
mjaftueshmërisht të pakontestuar në publik dhe nga subjektet elektorale që duhet drejtojnë administratën zgjedhore, dhe të përcaktimit të zgjedhjeve më të mira që do të na çonin përtej nivelit të Floridës në diskutimet tona. Zoti Nano, nuk është gjithmonë, besoj që nuk është gjithmonë zgjidhja më e mirë që ti referohesh Floridës ose një defekti tjetër të zgjedhjeve në vendet e demokracive perëndimore, sepse besoj që ka mjaft gjëra për të rishikuar në Shqipëri. Raporti i fundit i Odirit, të paktën ju duhet jeni thelluar dhe duhet ta keni parë me vëmendje atë, është mjaft kritik për pjesën që i takon partive politike, pavarësisht nëse kjo pjesë i takon Partisë Demokratike apo Partisë Socialiste. Ju personalisht, si kryetari i Partisë Socialiste, çfarë përgjegjësisht ndjeni në këtë raport që siç e thash ishte mjaft kritik në drejtim sidomos të mazhorancës? Unë kam gjetur për fat të mirë edhe këtë herë tek vëzhgimi kritik dhe vërejtjet e vëzhguesve ndërkombëtar, aq më tepër kur ato formulohen në mënyrë konkluzive, pra si një mesatare e sensibiliteteve të shtrirës gjeografike të zgjedhjeve dhe të përbërjes kombëtare të vëzhguesve të misioneve shumë palçe, të njëjtat shqetësime që kam pasur vetë dhe në partinë që drejtoj. Nga kjo pamje meriton jo thjesht një reflektim, por një angazhim konstant. Përmirësimi i kodit elektoral, i procedurave që përcaktojnë marrëdhëniet midis subjekteve administratës elektorale dhe gjykatave. Dhe më në fund duhet hyjmë pa ndonjë shqetësim formal ose alibik në diskutimin e sistemit elektoral. Në radhë parë për dy komponentë. E para, me sa duket zgjedhjet me dy ture, pra me ballotazh, nuk kanë dhënë 10 vjet qetësinë e dur për një normalitet zgjedhor, pra mund të diskutoni pas një paragjykim zgjedhje me një raund. Dhe dyta, unë nuk e paragjykoj sërish një nga sugjerimet e brendshme të ekspertëve të Odirit, që u formulua pak a shumë në mënyrë publike dhe nga shefi i misionit të Odirit për këtë zgjedhje, zoti Vulçanov, rishikimin e vetë sistemit nga pjesërisht proporcional në proporcional. Gjë që do të kërkonte natyrisht pastaj një diskutim edhe kushtetues, por kjo nuk mund të bëhet pa një proces politik ku palët të mos mbajnë ase të fshehur në mëngë apo armë në ndryesë. Sipas kësaj logjike, zoti Nano, ju thoni që ne tashmë do shohim tutje, por nuk duam më të prekim asgjë nga kjo që ka ndodhur. Për shembull, nga kjo që kaloi, për shembull, po rikthem edhe një herë, fal për këmbguljen time për zonën 60. Nuk kam pasur mundësi t'ju bëj këtë pyetje mbas me një herë mbas zgjedhjeve, por moralisht të paktën, por besoj edhe nga ana ligjore, ju duket normale që 3, 4 apo 5 fshatra të një zone të Shqipërisë të arrijnë të çojnë 12 deputet në parlament. Dhe a mund ta shihni zonën 60 si një kompromis të mundshëm me opozitën? Rishikimin e mandateve të kësaj zone. Po, përsëris që rishikimi i çdo mandati sjell dhe rishikimin e të gjitha mandateve. Dhe kjo me gjithë vëmendjen që ka publiku ndaj meje dhe Partisë Socialiste që unë drejtoj, është përtej fuqive të mia. E para. E dyta, zona 60, ju thoni, është një fenomen i 5 fshatrave. Në të gjithë shkencat shoqërore, gjithashtu, përveç shkencave natyrore që janë po kaq eksakte, merret një kampion për të vëzhguar elektoratin. Dhe unë mund të them me qetësi që 5 fshatrat e Lushnjës janë një nga kampionët e elektoratit të Shqipërisë. Nuk po them që të njëjtin në vëmendjen tuaj deformim elektoral mund ta bënin dhe fshatrat e Shkodrës. Jo, por nuk më duket që është kampion që 12 deputetët ose 10 deputetët që shkojnë nga fshatrat e Lushnjës në parlament janë gjithë të smajtës, zoti. Po them një gjë tjetër, sepse unë e di që ne të dy luajmë legalisht poker. Dhe në poker, kur të vjen letra e mirë, për ekspertë si juve, si unë, si zoti Godo. Nuk për një ekspert, por pjesa më e madhe shikuesve besoj zoti Nano nuk luajnë poker. Kështu që mund të gjeni një shembull tjetër. Më lëni të them atëherë që edhe në lojën nëntshë, po unë kam shumë më tepër respekt se sa loja treshe për shikuesin tanë. Po të erdhi shansi
nga Perëndia apo nga kombinimi i rrethanave, je lojtar i keq nëse nuk e shfrytëzon. Dhe unë po ju them që në qoftë se do të kishin një mundësi legale për të ribërë zgjedhjen në zonën 60 pa prekur integritetin e mandateve të tjera, rezultati do të ishte po ky dhe zona 60 në qoftë se do të bëhesh sërish më vonë se sa zonat e tjera do të pillte sërish 12 mandate për mazhorancën aktuale. Këtu ka një problem përse kjo zonë për rrethana të njohura dhe të rastësishme u bë më vonë se të tjerat dhe i dha shansin, prandaj përmenda pokerin, jo se ne politikanët luajmë poker me votat e njerëzve, për të definuar mandatet proporcionale. Nga kjo pamje, unë them dhe përsëris që kampioni elektoral dushk është një përfaqësues i elektoratit shqiptar. Dhe më lejoni ta praktikizoj problemin me ilustrimin e asaj që ndodhi realisht ditën që unë shpalla në sytë e medias dhe të votuesve të dushkut këtë manovër. Skemën tuaj të pokerit. Unë natyrisht bëra detyrën për të promovuar në 1 emëror, pra deputet të zonës, zotin Atiju, i cili paradoksalisht nuk u lejua të fitonte mandatin, mandati ishte aty, zgjedhësit janë tanët në këtë zonë. Bashkë me zonat e tjera, për shkak të zotit Murrizi, e paqim për jetë dhe zotin Murrizi, që ishte kandidati i PD-s. Pra, fenomeni lindi nga kokëforcia e një kandidati për deputet të PD-s. Dhe në momentin kur më duhet të vazhdoja kontaktin me zgjedhësit për votimin e dytë, proporcional, them këtë herë të nderuar zgjedhës do të votoni për mikun ton politik, për Partinë Agrare dhe profesorish këtu. Pata kënaqësi normale kur dëgjova që zgjedhësit nga Fatos Nano kaluan në brohoritje lufta e Xhuveli. Më lejoni të them që ky fenomen në qoftë se rrethanat e cilën sërish do të ndodhi eksaktësisht kështu. Dhe nuk besoj se është një dramë e madhe ose e ndryshme nga ajo që ndodhi, e thash dhe në seancën parlamentare kur dëgjuam dhe miratuam raportin e Komisionit të Verifikimit të Mandateve, nuk është një gjë ndryshme nga pikpamja e lojës elektorale ligjore, nga partia, nga ndryshimi i emrit, domethënë nga një emri që zgjodhen Demokratë e Reformuar në Parti Demokrate, sepse një pjesë e zgjedhësve preferuan me ose pa vëmendje të votonin për partinë e zotit Pollo. Zotin Nano, sepse pak më parë thash nuk besoj që ju jep një kënaqësi të madhe fakti që mund të manipulonin këtë mënyrë zgjedhësit tuaj të mbështetësit e Partisë Socialiste që brenda pak momentesh të jenë gatshëm të kalojnë nga thirrjet Fatos Nano në luftën e Xhuveli apo çdo lloj emri tjetër. Unë jam brenda aleancës dhe koalicionit politik dhe unë nuk besoj se nuk lejohet ky lloj manipulimi i mazhorancës së zgjedhësve nga mazhoranca e përfaqësuesve të saj. Megjithatë ju personalisht tani nuk po ju pyes më në atributet e kryetarit të mazhorancës, kryetarit të Partisë Socialiste, kryetarit të komisionit parlamentar e tjera si këto, Komisionit jashtëm parlamentar, po ju pyes personalisht. Ju vetë do ishit i gatshëm të bëni një kompromis me opozitën, të bëni një lëshim opozitës që të kthehet në parlament? Çdo kompromis përveç kompromiseve që shkatrojnë gjithçka që mezi e ndërtuam. Përfshi dhe institucionet përfaqësuese të kësaj legjislature. Mund ta konsideroj këtë dhe një deklaratë publike, politike? Natyrisht, sepse unë nuk po flas në emër të... Jo, se ju pyeta personalisht prandaj. Atëre vazhdojmë të jemi vëmendshëm dhe ndaj zgjedhësve që po na shikojnë. Dhe më lejoni të ritheksoj që deklaratat e mia janë politike, natyrisht janë të lidhura me kredibilitetin dhe integritetin tim personal si kryetari i mazhorancës. Dhe po ju them që jam gati për çdo kompromis që buron nga një arsye që respekton ligjin dhe vullnetin e zgjedhësve të shprehur edhe në kampion si ai dushkut. Zoti Nano, më vjen keq, po deklaratat tuaja politike dhe publike jo gjithmonë shquhen për koherencë. Dhe më vjen keq që mbetër për të provuar edhe në këtë emision. Jo, më vjen keq që jo duhet t'ju ilustroj biles. Për shembull, një nga deklaratat më të bujshme publike, e cila u komentua, rikomentua nga mediat, por dhe në nivele tjera ka qenë ajo e bërë fillimisht në Skrapar dhe më pas në Tiranë, gjatë fushatës zgjedhjeve, ku deklaronit që Ilir Meta, Kryeministri i Shqipërisë, do të ishte Kryeministër edhe pas zgjedhjeve. Ndërkohë, po ju e mohuat këtë deklaratë rreth një muaj më vonë. Kështu që nuk besoj
pikërisht për këtë koherencë po flas. Unë për këtë koherencë po flas. Një shembull konkret, mund të jetë më i gjerë. Prova më e mirë koherencës është kokpartia e fakteve. Ju më doni se nuk është zoti Meta kryeministri sot? Zoti Meta e fitoi kryeministrin me votim zoti Nano. Natyrisht dhe votimi ishte në bazë statutit të Partisë Socialiste, të cilin unë jam i detyruar ta mbrojë. Dhe besoj se tani nëse ka diskutim akoma, mund të jemi. Po u hap kjo bisedë dhe besoj që është një temë interesante për një pjesë të madhe të shikuesve. Atëherë unë po përpiqem zoti Fevziu të mos humbas koherencën, meqense ju po ndërhyri vazhdimisht në përgjigje. Pa ne jemi mësuar me njëri-tjetrin, jo citoj me Xherin, po si blendin me Fatosin. Që të ritheksoj. Unë nuk mund të pusja partinë dhe elektoratin e mazhorances në asnjë aventurë për të vënë në diskutim kryeministrin para zgjedhjeve. Unë kam kryer rigorozisht detyrën që me cilën më ngarkon statuti demokratik i Partisë Socialiste për të respektuar dhe iniciuar procedurat e përzgjedhjes së kandidatit për kryeministër në gjirin e Partisë Socialiste, të cilës takon sipas kushtetues që fituesi i zgjedhjeve të përzgjedh kryeministrin e ardhshëm. Përveç emocioneve personale që më ka shkaktuar Meta, po jo Iliri shkëlqimi, me demonstratën që zëmësoj pak metra larg e stradës dikush me humorin e ditës, nuk kam humbur emocionet në asnjë moment kur më është dashur të kontaktoj institucionalisht si përfaqësues i Partisë Socialiste dhe i procedurave statutore që ka miratuar kongresi i saj, kandidatët e shpallur publikisht nga kryeministri para zgjedhjeve dhe aktuali miku im Ilir Meta. Po natyrisht takimet ishin miqësore, ishin institucionale. Deri tek kandidatë të tjerë si zoti Male që fal jush e bërit njohur kandidaturën që në prill, fal gazetës Korrieri. Unë besoj se Korrieri dhe Blendi jo dakord, po nuk ishte punojnë me të njëjtat linja postare. Faleminderit për dhe deri tek kandidati Poç. Pra të njohur për reputacionin e tyre si përfaqësues të leadershipit socialist, dhe që ishin detyruar të respektonin statutin. Nuk kam asnjë sensibilitet që nuk e respektuan statutin. Emocionet e fushatës brenda partisë dhe në publik besoj tashmë ka përcyer dhe fitoi më i miri, ai që bindi shumicën e votuesve statutor të Partisë Socialiste. Dhe keni sërish njëtin kryeministër, nuk po kuptoj për çfarë inkoherencë kjo fjalë. Megjithatë, zoti Nano, thash i bërët një angazhim në emër të Partisë Socialiste që kryeministri Meta do të ishte përsëri kryeministër, por nuk më duket se ishte pjesë e kësaj deklarate ose në mbështetje të kësaj deklarate ka qenë qoftë angazhimi juaj publik politik përpara votimit të 20 gushtit në mbledhjen e Komisionit Përgjithshëm e Komitetit Përgjithshëm Drejtues, dhe nuk besoj se ka qenë një mbështetje për kryeministrin Meta, zoti Nano, më fal për ndërhyrjen ose për komentin pak të gjatë, në të cilën kur shprehet që qeveria shqiptare po kthehet në një qeveri junte, apo kur gjatë kohës së fjalës kryeministrit vazhdimisht ishit nervoz dhe me grimasa që mua nuk më dukën shumë një lloj mbështetje e tij. Atëherë për të qenë vazhdimisht korrekt në koherencën e kontaktit me publikun. Më lejoni të përgjigjestroj formalisht kualifikimin që i bët ju deklaratave të mia. Nuk ekziston, nuk besoj se kemi kohë të marrim kopje të gazetave tani. Miku im Blendi më durot, lutem. Nuk jam kaq i keq as duket. Një akuzë e formuluar në mënyrë të tillë. Qeveria jon e ime në kuptimin e kryetarit të Partisë Socialiste, baras junt. Kam stigmatizuar politikisht çdo reminiscencë apo fenomen nga shtetëzimi i militantëve deri tek ato të regjimeve të tipit junt, të cilat i ritheksoj ekzistojnë në mentalitetin shqiptar dhe nuk mund të lejohen të ekzistojnë dhe të kthehen në dukuri dominante të praktikës qeverisë të mazhorancës që unë drejtoj. Prandaj, për të qenë korrekt në koherencën e deklaratave publike, e ritheksova këtë gjë. E dyta, unë nuk jam Sali Berisha, nuk besoj se ka nevojë ta përsërisë të gjë. Dhe unë nuk emëroj kryeministra. Unë nuk mund të çemëroja apo emëroja një kryeministër të pas zgjedhjeve përpara zgjedhjeve. Kam qenë koherent
në kontaktin me publikun dhe me elektoratin e mazhorances, për të njohur pasunueshmërinë e kryeministrit Meta, që solli me sukses mazhorancën në pragun e votimeve të Qershorit 2001 dhe kam respektuar më pas të gjitha procedurat që i dhanë mundësi zotit Meta të riafirmohet si kryeministër i të njëjtës mazhorancë. Që t'ju pyes fare drejt për drejt sepse shumë e vështirë të bësh debate me ju. Zotin Nano, ju për kë keni votuar? Midis tre kandidatëve. Për asnjërin. Me sa mbaj mend s'kishte abstenime. Ka pas vota të pavlefshme. Ishte lapsus vota e pavlefshme, po ishte zgjedhja juaja? Ishte zgjedhja ime për të qëndruar koherent deri në fund pozicionit të pa-anësisë. Megjithatë, fakti që në pjesën më të madhe të mediave, në gjitha debatet politike publike, para 20 gushtit, para mbledhjes së KPD-s, ju u konsideruat si një mbështetës i fortë i kandidaturës së zotit Malej, mbas edhe Poçit. Humbjen e Malejt, e konsideroni një humbje tuaj? Do vi natyrshëm tek përgjigjja negative e kësaj pyetjes fundit. Për të thënë që pati normalisht fenomene njerëzore që u shfaqen edhe tek Meta. Madje miku im Edi Rama ka kritikuar publikisht për këtë gjë. Apo te Malej, më pak pare tek Poçi. Jo sepse Poçi ishte me shanse të ndryshme konkurimi nga dy kandidatë të tjerë. Për të përdorur influencën e kryetarit apo të mbiemrit Nano apo të autoritetit Nano në këtë proces konkurimi dhe votimi. Unë kam thënë dhe përsëris nuk më lejohet as mua ta privatizoj autoritetin e kryetarit Partisë Socialiste. Nga kjo pamje ka qenë në qendër të vëmendjes time busulla që më ka orientuar në tërë vëndarinë e periudhës për cilën po flasim. Mos ndërhyrja e njëanshme në konkurim në favor të shkujt. Tani, në qoftë doni fakte njerëzore, se si e kam kryer dhe me çfarë vështirësisht këtë detyrë, të njëjtat biseda që kam bërë me antarin e udhëheqjes Partisë Socialiste Ilir Meta, kam bërë dhe me antarin e udhëheqjes Partisë Socialiste Malej. Të cilëve u kam kërkuar të mirë kuptojnë se nuk u lejohet, një lejohet as mua, të bëjnë publik insinuata me kuptim të paqartë se zoti Nano është dakord për çdo gjë që mendojnë ata se u leverdis ndonjërit. E i pamje, tregon shumë anekdota, dhe ato anekdotat e Bar Westit që boton klani, thuhet që janë më afër të së vërtetës. Janë futur në gojën time shaka nga ato që thonë që Trëmi dhe shokun tim Drejt Legisi. Deri te Muçi Naçi Baçi apo çka tjetër. Më lejoni të ritheksoj alibit e mia formale dhe të ndershme, krejt të mbrojtura, që këto nuk janë deklarata të kryetarit Partisë Socialiste. Dhe natyrisht unë kam vlerësimet e mia për shokët e mi, të cilat i kam darë në mënyrë institucionale me Kryeministrin Meta dhe me shokët e tjerë të kryesisë Partisë Socialiste. Pjesë e këtij institucionaliteti ishte për shembull zoti Nano që në 2-3 ditë të fundit nuk pranuat të takoheshit me Kryeministrin. Unë nuk besoj se takim do të thotë të vish me mos ta pish kafen tek ndonjë bar legal pranë klanit, sipër klanit apo larg klanit. Unë jam kryetari i Partisë Socialiste, punoj në zyrën e kryetarit të Partisë Socialiste, dyert janë të hapura me një agjendë që disiplinon oraret për të gjithë. Dhe nuk jam këtu për të thënë që po zvajti malit e Muhamedit, duhet vi Muhamedit e mali apo pralla nga e kaluara. Unë me shokun Ilir takohem dhe gjitha mjediset që gjithashtu përmenda. Dhe emocionet ndoshta kanë shkaktuar ndërprerje të takimeve në zyra, po zyrat nuk janë vetëm zyrat e kryetarit, janë dhe zyrat e kryesisë, ku sheku Ilir nuk shquhet për mungesa. Unë aq më pak.
Tani, kemi pirë më pak kafe me njëri-tjetrin se sa me njëri-tjetrin. Nuk besoj se është ky kriteri. Nuk besoj se është bilanc kafesh apo. Megjithatë, se pyetja është shumë e drejtë për drejtë. Çfarë dënë keni aktualisht me Kryeministrin Meta? Ka komente të paktën shtypi vazhdimisht kanë nënvizuar faktin që Meta pothuajse nuk i pyet më në vendimet që merr, qoftë në emërimet në rang zëvendës ministrash e poshtë, sepse ministrat tashmë u formua qeveria, qoftë në evenimente të tjera ose në vendime të tjera politike. A është e vërtetë? Atëherë më jepni rastin të them që nuk mund të anashkaloj pyetjen me një përgjigje ke marrëdhënie institucionale ose korrekte. Që me sa duket ishit bërgati të përgjigjeshit. Se fëziu atëherë na psillën një kafe turke, më lexoni dhe fallin në filxhan. Sepse duhet të them diçka më të gjerë se sa kjo. Natyrisht ne kemi marrëdhënie kolegish. Kemi marrëdhënie bashkë luftëtarësh të progresit. Kemi ndryshime të njohura edhe nga publiku jo thjesht në moshë, se nuk besoj se të rinjt janë në çdo rast. Meta është i tillë, përfaqësues progresit, sepse gjen në mosha të ndryshme për shkak të mungesës përvojës apo të mungesës së vullnetit për të njohur përvojën e progresistëve të tjerë. Mentalitete shumë të vjetra në mendje, shumë të reja. Dhe natyrisht unë nuk po shfaqem sonte para publikut me një profesion të ri të neurologut. Por në Partinë Socialiste ka një problem morali. Sepse komizat janë nga opozita apo nga klani. Sepse emocionaliteti i tepruar në shumë raste ka nxjerrë në pa edhe në sytë e publikut dhe të votuesve socialistë disa fenomene reale. Ne kemi një traditë solidariteti, ajo është shënuar rënd. Ne kemi një moral politik të mbështetur tek parimet e shanseve të barabarta dhe të konkurimit mbi bazën e mos diskriminimit të tjetrit. Janë cënuar rënd. Ne kemi në moralin tonë mirënjohjen në bashkëpunimin midis kolegësh dhe brezash të ndryshëm. Është cënuar rënd. Madje publiku flet për mos mirënjohje ndaj themeluesve apo shpesh skenare që duhen të rrëzojnë njerëz që drejtojnë partinë dhe nuk kërkojnë pushtet të tepërt. Ne kemi një statut shumë demokratik, i cili nuk lejon asnjë grim autoritarizmi, por që nuk mund të kthehet për shkak të lobingut të votave në të kundërtën. Në një populizëm absurd në marrjen e vendimeve edhe kundër prioriteteve apo logjikës së qeverisjes mazhorances. Prandaj, me qenë se kohët e fundit në publik nga fletushka që nuk kanë gjetur arsye të tjera për sulmuar mazhorancën dhe kryetarin e saj, është vënë dyshim morali im, jo thjesht politik, por individual. Unë po them që nuk ka ndonjë problem, ndonjë krizë morale të Fatos Nanos. Ka një krizë morale të Partisë Socialiste që unë drejtoj. Unë kam përgjegjësitë e mia në këtë gjë. Dhe nuk është një krizë e antarësisë apo elektoratit, është një krizë e udhëheqjes. Është një krizë e moralit të udhëheqjes socialiste. Jam krejtësisht i angazhuar që së bashku me pjesëtarët e tjerë të udhëheqjes në këtë krizë ta kapërcejmë këtë fenomen. Falë se kjo është shumë interesante, zotë, për çfarë krize bëhet fjalë? Krizë morale, dhe mund ma shpjegosh pak më. Humbje besimi në marrëdhënie partnerësh dhe në forcën e solidaritetit për kapërcimin e sfidave të qeverisës që janë më të mëdha se sa në mandatin e parë. Ka mungesë transparence dhe fshehje të së vërtetës në raportet me publikun dhe me votuesit. Dhe unë jam i vendosur që këto fenomene
duke i komunikuar me publikun t'i nxjerrë jashtë grupeve dhe zyrave të mbyllura ku merren vendime që janë inkoherente me prioritetet e mandatit të dytë qeverisë. Mund të jeni pak më konkret? Qoftë duke dhënë një shembull. Dëgjoni, unë po marr këtë shembull të madh parimor. Shkova me mikun tim Nikol Lesi në ballotazh në zonën ku ai u zgjodh përfundimisht deputet. Madje ka dalë anekdota që polici lajmëroi shefat që është në timon Nanua, kështu që duhet jetë një person shumë i rëndësishëm kratin, Nikol Lesi ishte, përderisa kishte shofer Nanon. Dhe çova Nikollën të zgjidhet. Tani nuk kam në gjë për moralin e Nikollës, kuptoni. Sepse flas për moralin e mazhorances gjithashtu. Dhe atje mbajta fjalimin e Lezhës, të njohur tashmë, që Nikolla e perifrazoi fjalimi jo i matit, po i bregut matës. Po bëjmë pak humor njerëzor. Ku thash në emër të mazhorancës dhe të partisë si drejtor mazhorancën, të njëjtat mesazhe që erdhën nga State Departmenti për nevojën e largimit të Shqipërisë nga harta e 23 vendeve problematike brenda vitit 2003 për të menjanuar nevojën e, domethënë, mundësinë e sanksioneve politike dhe ekonomike. Vendeve që janë tranzitet trafikeve ose problematike do thotë kryesisht sensitive në klasifikimet ndërkombëtare që përdor dhe State Departmenti për trafiqe ilegale, për domethënë shesh të favorshëm për krimin e organizuar rajonal apo ndërkombëtar. Pra, për çdo gjë tjetër që na bën akoma të jemi shumë të angazhuar edhe në programet qeverisë dhe politike për të luftuar trafikun e qenieve njerëzore dhe të mallrave të tjera ndaluara. Pra, nuk mund të mos bëja detyrën si kryetari i mazhorancës për t'ju përgjigjur menjëherë partnerëve tanë kryesor, aleatëve tanë si vend. Dhe ne si mazhorancë jemi detyruar të interpretojmë drejt interesat kombëtare në momente historike, me çfarë fillim të mandatit të dytë qeverisës, me State Departmentin, duke të rëgjë vëmendjen dhe mazhorancës dhe kuorumeve të saj institucionale dhe qeverisë së saj për të angazhuar më shumë dhe më mirë, fjalimi tashmë është i njohur. Unë nuk vaj fjalime propagandistike për të botuar veprat e mia zgjedhura kur të vi momenti i shkrimit kujtimeve, po është larg. Pra jam zbërthyer konceptet dhe ngacmimet, faleminderit për vëmendjen, me të cilat mazhoranca angazhohet për të zgjidhur një çështje që është në dobi të gjithë shqiptarëve dhe jo të saj vetëm. Sensibiliteti emocional i kafeneve pranë apo larg këtij vendi ku po bisedojmë, ishte që sulmoj Metën. Unë nuk besoj se në këtë rast funksionoi parimi kush e ka mizën në mësul bërtet i pari, sepse Meta është shumë i kujdesshëm ashtu si pjesa dërmuese e kolegëve të mi në udhëheqje. Por nuk mund të lejojmë së bashku dhe jo veç e veç që ajo që unë kam quajtur media e shitur po që nuk shitet, të fusi pyeta sikur State Departmenti foli kundër Metës. Dhe pastaj dali dikush tjetër dhe thotë State Departmenti preferon Ruçin dhe jo Nanon. Besoj se këto anekdote keni lexuar te klani te Baruesi. Megjithatë Baruesi është një rubrikë zoti Nano që jo gjithmonë e vërteta është e vërtetë. Dhe jo të gjitha ato që ju quajtën sensibilitete politike lidhen me kafenet pranë, rrotull apo diku rrotull klanit. Nuk besoj se unë i Partisë Socialiste dhe juve i Korrierit jemi këtu për të sulmuar apo për të mbrojtur klanin. Jo, nuk besoj që është kjo teme e bisedës pavarësisht nga marrëdhëniet e ngrira që një periudhë kohë kemi pasur, jo vetëm institucionalisht, siç ju pëlqen ta quani ju, por qoftë personalisht. Midis nesh. Midis nesh. Unë duhet kujtoj, jo për ju se ju dini që ne të dy se harrojmë këtë fakt, por për publikun, që edhe në kushtet e ngritjes më të madhe në burgun e Bënçës ju keni qenë i pari gazetar që keni gjetur mundësinë për të takuar dhe ne kemi lëshuar publikut një intervistë të bukur për atë kohë. Që besoj më ndrimeren disa mesazhe. Pra ne kemi ndërtuar shumë gjëra së bashku dhe tani gripi për njerëzit është po i ftohtë i shërohet. Faleminderit zoti Nano për konsideratën. Për të qëndruar pak brenda kësaj, kjo krizë morale që ju quani brenda Partisë Socialiste është një krizë
e evitueshme apo është një krizë që mund të çojë më tutje deri në një lloj ndarje brenda partisë? Në një krizë morale ka palë që pretendojnë e përsi morale. Pra ka një moral përballë një morali, dhe ne jam këtu për të mbajtur moralin tradicional të Partisë Socialiste, i cili nuk e shikon pushtetin si mundësi pasurimi, i cili nuk kërkon përfaqësimin politik me dojë mos me mandat ekzekutiv për të zgjedhur hallet e 7 brezave në mjerim, i cili nuk e përdor autoritetin e përfaqësimit dhe votën për të siguruar apo për të bërë të pa atakueshëm këtë pushtet ekzekutiv, që pastaj përkthehet në abuzim financiar, i cili pranon mirënjohjen dhe solidaritetin në vend të bërryllit dhe të prapaskenave për të likuiduar politikanët që votohen nga populli, i cili preferon zgjidhje legale të ndershme në sytë e publikut në raport me flirtet, dhe flirtet janë gjithmonë prostitucion politike apo personale prapa perdeve. Nga këtë pamje, kjo është një krizë që në qoftë se nuk atakohet me principet politike dhe morale të një force të së majtës progresiste në praktat arsimit internacionali që është Partia Socialiste që unë drejtoj. Qoftë se nuk atakohet e zhveshur nga interesa meskine të ditës apo të pushtetit administrativ. Në qoftë se nuk përballohet nga të gjithë me të njëjtat kritere, rrezikon të shpërbëjë mazhorancën, udhëheqjen e saj dhe në të bën rrezik edhe qeverisjen, pra të fusi të vendin në një krizë institucionale. Unë jam i bindur që kjo mund të evitohet. Unë shikoj në sy të gjithë kolegët e mi dhe veçanërisht votuesit e Partisë Socialiste për t'ju thënë që pa Fatos Nanon kjo krizë nuk evitohet. Unë nuk jam këtu për të nxjerr atut e mia përballë të tjerëve, por unë jam prej 10 vjetësh evituesi i krizave të Partisë Socialiste. Do këmbgul pak më pas për këtë, por përpara se të ndërhyj edhe një herë tek angazhimi juaj në Partinë Socialiste dhe raportet tuaja me ato që mund të quhen grupime të tjera, desha t'ju them, duke nisur nga ajo që thatë për antarësimin internacional socialiste, që sekretari juaj i marrëdhënieve me jashtë zoti Zela ka qenë shumë optimist. Edhe juaj si sekretari. Jo di, imi apo jo imi, tani kandidaturat e mia thonë që nuk votojnë, që është i Partisë Socialiste, jo imi. Po. Megjithatë është pak e dyshim një kryetar partie të cilit nuk i voton. Asun nuk jam kryetari im, jam i Partisë Socialiste. Lejoni t'ja uroj tek këtë gjë. Zoti Nano, pyetja është fare direkte. Cili person ose cili grup Partinë Socialiste, siç thatë ju, e sheh pushtetin si mundësi pasurimi, kërkon që përmes ekzekutivit të zgjidh problemet e 7 brezave, siç thatë, të përvuajtur dhe shumë etiketime të tilla si këto. Ky është një fenomen shqiptar, social dhe politik. Natyrisht i pranishëm në Partinë Socialiste. Ka emra? Kur ma bëri shoku im Ilir Meta këtë pyetje, u detyrova t'i them që duhet lëk të punë të shkojë në prokurori apo të filloj në imisi me shërbimet sekrete, të cilat kanë faktet e duhura. Tani problemi është politik, dhe unë nuk jam këtu për t'ju shitur kaq lirë emra. S'kam shit ndonjëherë emra. Aq më tepër që kemi edhe shokun Sali, që mezi për që unë them të njëjtat emra, a këtë është PD apo? Që mendon ai. Dhe formalisht po gënjeshtoj që janë të njëjtat emra. Tani, problemi është politik, problemi është moral, problemi është në ballafaqimin midis 2 botkuptimeve dhe 2 angazhimeve politike. Nuk besoj se kemi të ardhmet garantuar dhe qëndrueshmëri qeverisë pa e parë sëmundjen në sy dhe pa u angazhuar së bashku për ta kapërcyer. Zoti Nano, ka pasur disa komente, pjesa më e madhe e tyre kanë qenë komente të shtypit dhe të analizëve, nuk ka pasur ndonjë angazhim direkt tuaj, e keni lënë të kuptohet në disa nga intervistat që keni pasur bashkë por kompar, për faktin që ju do ta deklaroni veten ose shumë shpejt do të shpallni kandidaturën tuaj për president i Republikës në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Është e vërtetë apo jo?
Unë preferoj të ikim në komunikimin me publikun, veçanërisht deklaratave formale apo ceremoniale. Kam respekt për zotin Godo, kam respekt për zotin Arbënori, kam respekt për presidentin aktual, profesorin z.Meidani. Por jam për të arsyetuar me publikun, dhe jeni përçues të komunikimit me publikun, zhvillime logjike në politikën shqiptare, që për shkak të koherencës që shfaqet nga mbështetja konstante e publikut për progresistët dhe socialistët në 10 vjet të fundit. Shoku im Ilir sot e kishte risjell në vëmendje të publikut faktin që vetëm një palë zgjedhje në 10 vjet ka fituar Sali Berisha. Pra për shkak të kësaj koherence të komunikimit dhe të mbështetjes nga publiku të progresistëve që unë përfaqësoj, sa gjëra janë pashmangshme, unë nuk mund t'i shmangem, mua nuk më lejohet, ashtu siç nuk më lejohet privatizoj autoritetin për interesat e mia, t'ju shmangem dhe të gjej zgjidhje që mund t'i pëlqejnë Leri Fisherit apo Doris Pakut, për cilën kam tërë respektin institucional dhe që u shfaq edhe në suksesin e sesionit të radhës të ndërparlamentar për shkak të suksesit të sesionit të mëparshëm në Bruksel. Jam i sigurt zotin Nano që keni respekt për politikanet femra, por madje qofse hapet një parantezë këtu, sepse nuk mund ta kalojmë thjesht me një parantezë të gjë, unë jam kampion i militantizmit politik për të shtuar praninë e zonjave në vendimmarrje dhe në politikë. Dhe jam i sigurt që zonjat Dade po buzëqesh tani, përveç Qershor. Pra, janë ca gjëra që as mua nuk më lejohet të shmangem, që janë në koherencën e evolucionit politik të Shqipërisë dhe të mazhorancës të Partisë Socialiste në 10 vjet. Unë nuk jam nga ata që emocionohem, dhe më vjen mirë që as zoti Berisha nuk emocionohet si fëmijë përballë montazheve formale për të larguar nuk e di se me çfarë zgjidhje magjike nga skena politike shqiptare njerëz që votojnë. Kështu që unë do t'jem në krye të detyrës deri në momentin që do të udhëheq gjithashtu mazhorancën për zgjedhjen e presidentit të ri, natyrisht për të evituar çdo krizë që shkon ndesh me stabilitetin e zhvillimit institucional të vendit, dhe që respekton dhe interesat e mazhorancës që unë përfaqësoj. Në siguri ju do të kërkoni diçka më konkrete. Unë i pyeta shumë konkretisht. Unë nuk kam asnjë arsye të mendoj që mazhoranca që unë drejtoj, Partia Socialiste, ka ndonjë kandidaturë më të përshtatshme se sa kryetari i saj për presidentin e ardhshëm. Dhe kjo nuk likuidon as karrierën e zotit Meidani dhe sukseset e tij si president. Më lejoni të them që unë kam vlerësim jashtëzakonisht pozitiv për meritat e Meidanit si president i vendit në gati 5 vjetët e fundit, për shkak se ai e çmitizoi institucionin e presidencës, e zbriti në terrenin e marrëdhënieve korrekte kushtetuese midis institucioneve të pavarura, e afroi tek njerëzit dhe e bëri funksionues, realisht funksionues, pra një faktor ndihmës në ekuilibrimin e situatës pushteteve të balancuara dhe që kontrollojnë njëri-tjetrin në një republikë demokratike. Tani këto nuk janë atu që trashëgohen. Natyrisht kushtetua lejon kandidim dhe 2 mandate, por kjo ndodh në një vend përfundimisht demokratik ku konkurohet për këtë gjë. Dhe unë nuk besoj se zoti Meidani përfaqëson mazhorancën sotme, pavarësisht se flas për mekanizmin parlamentar. Zoti Meidani mund të përfaqësojë një opinion të gjerë, social, politik apo njerëzish, ndërkaq që dikush ka dhe shok drejtues Partisë Socialiste vazhdojnë të diskutojnë nëse është kjo zgjidhja më e mirë, pra zgjedhja e presidentit nga parlamenti apo me një votë drejt për drejt popullore. Unë nuk kam ndonjë pozicion fiks për këtë gjë, por me sa duket, për ta çuar më tej punën që shumë të mirë që ka bërë zoti Meidani
në sjelljen e rolit të presidencës dhe të presidencis në funksionin institucional që përcakton kushtetuta, për t'i rritur më tej autoritetin, do duhesh një votë popullore, në mënyrë që në kushtet e mungesës opozitës, i dashur Blendi, që nuk është faji ynë, faji ynë do t'ishte që të mos kontrollonin vetveten, të ndodhte realisht e kundërta asaj që na tha zonja Pak. Nuk vinë gjithë pushtetet tek socialistët nëse Fatos Nano kandidon si president dhe zgjidhet. Përkundrazi, ne po flasim për sensibilitet e kritike brenda nesh. Ky është një nga instrumentet më kredibël për të ekuilibruar pushtetet e mazhorancës, dhe më lejoni t'ju them që unë kam kredibilitetin publik në një politik të hapur 10 vjeçare, të ftesave dhe të angazhimeve konstante për të komunikuar me opozitën dhe me qytetarët pavarësisht nga përkatësia e tyre publike. Kjo është pretendja ime. Pavarësisht se prej 9 vjetësh nuk keni asnjë kontakt, po e quaja të drejt për drejt me kryetarin e opozitës. Duke bërë rast unikal në gjithë Europën lindore. 50% e së vërtetës. Sepse edhe në dashuri duhen 2 njerëz për të bërë takime të ndershme, shpresoj. Dhe jo deri që unë kam qenë dakord, pra 50% ka qenë i zgjidhur ky problem. Domethënë, unë nuk pa hedh topin në fushën tjetër dhe zoti Berisha është gjithmonë i aftë për të vënë kushte për takime që janë vetëm kushtet të botës çuditërave, siç është rishikimi i mandateve për gjithë parlamentin. Por përsëris të gjë që konceptet e mia politike që janë kthyer në pjesë të programit politik të Partisë Socialiste me të cilat ajo vazhdon të votohet. Nuk është rasti të ritheksoj këtu që është e vetmja forcë progresiste e smajtës që votohet për 2 mandate rresht në gjithë Evropën ish komuniste. Janë të njohura që nga bashkëqeverisja, gjithëpërfshirja, meritokracia dhe bashkëpunimi institucional me opozitën për ndërtuar strategji kombëtare të integrimit euroatlantik. Unë nuk besoj se s'ka vend për zotin Berisha këtu. Këtu nuk ka vend vetëm për të paaftët dhe handikapatët. Zotin Nano, faleminderit që zgjodhët emisionin Opinion për deklaruar kandidaturën tuaj për zgjedhjet e presidentarshme. Megjithatë duhet t'ju Më lejoni të pakorrigjoj që unë nuk kish mangem dot të zgjedhjeve që nuk janë të mia, janë të mazhorancës. Megjithatë pyetja ime konsiston pikërisht tek shifrat e mazhorancës. Duket se nga ky parlament, që sipas deklarimeve tuaja këtu nuk do rishikohet ose nuk do të riformohet, nuk do të ketë pra ristrukturim e tij pas rishikimit të zonës 60 e tjera, duket se mazhoranca i ka të gjitha votat e nevojshme, numrat e nevojshëm për të zgjedhur presidentin e Republikës që në raundin e parë me 3/5 e votave, me 84 deputet. Apo jo? Mazhoranca aktuale. Duket besoj se s'ka nevojë ta po. Atëherë sipas kësaj logjike thjesht i bie që ju jeni presidenti i ardhshëm i Shqipërisë. A mendoni që mund mos ndodhë kështu dhe mund të kontestoheni brenda mazhorancës socialiste? Të gjitha versionet janë të mundshme, nëse kontestimin e kthejmë në profesion. Por më lejoni të kujtoj që institucionalizimi i kontestimit do të sillte shfaqjen në sytë e publikut gjithashtu, besoj gjitha palët e din, që çdo palë mund të bllokojë secilin palë. Dhe nëse lojën e oponencës nuk përdor asnjë sh në fjalinë që sapo mbarova, asgjë. Nëse lojën e oponencës që mazhoranca është e detyruar t'i bëj vetvetes për të korrigjuar shënjestrën e ritmit politiko-qeverisës, do ta kthente në një lojë të opozitës brenda vetes. Atëherë ka gjithmonë një opozitë qoftë destruktive të dera që pret mbushi xhepat me para të botës. Nga kjo pamje, nuk besoj se socialistët kanë treguar deri më sot aftësi të pa konkurrueshme për të shkatruar. Përkundër, kanë qenë vetëm ndërtues në vëmendjen e shumicës së votuesve. Dhe nuk besoj se nuk po flasim shqip dhe do ketë ndonjë që do ta kuptoj turqe këtë realitet. Jo, po ajo që doja të këmbgulja edhe një herë unë shfaqti që siç e shpreh dhe ju pak më parë, duket se pjesën më të madhe të votave brenda Partisë Socialiste aktualisht e kontrollon Kryeministri Meta, siç është dukur jo vetëm mbledhjen e Komitetit Përgjithshëm Drejtues për
zgjedhjen e kryeministrit, por dhe në mbledhjen e fundit Komitetit Përgjithshëm Drejtues, votimin e fundit për sekretarët. Ju i keni kërkuar kompromis kryeministrit për Unë nuk besoj se problemin e në politikën demokratike, në politikën progresiste, në politikën që ndërton dhe nuk bllokon institucione, janë absolute kompromiset midis individëve. Domethënë, unë nuk kërkoj ndonjë gjë as nga Kryeministri Meta, as nga përfaqësuesit e Partisë Socialiste në parlament, që kushtetuta u jep të drejtën të zgjedhin presidentin e ardhshëm me formatin e sotëm, pa ndryshuar kushtetutë. Unë po ripohoj në publik të vërteta pashmangshme që burojnë nga qëndrueshmëria e elektoratit dhe votimit në shumicë të Partisë Socialiste dhe të mazhorances për një mandat të dytë qeverisës. Unë nuk përjashtoj asnjëri nga kompeticioni, nga konkurrimi, por të arsyetosh në mënyrë absurde që me do e mos për të ekuilibruar pushtetet sipas principeve karteziane. Duhet që pas Mustafa Kërçukut, që drejton kontrollin e lartë të shtetit, presidencën ta drejtoj opozita me 5 apo me 45 deputet, do të ishte një eksperiment tjetër nga ato që nuk i vlen as OSBE-s as Parlamentit Evropian në këtë vend të stabilizuar demokratik. Mund të ishte një zgjedhje kompromisi, zoti Nano. Po ja u rifleksoj juve dhe dëgjuesve të nderuar të planit. Fal për ndryrën, për t'i kthyer opozitës qoftë dhe një pjesë të atij dinjiteti që ju vot. Ju besoj nuk po flisin në emër të Doris Pakut. Pra, domethënë, unë kam një vot në këtë çështje, por unë kam 88 vota si kryetari i mazhorances. Në formatin aktual ne mund bëjmë sondazhe të opinionit. Ju nuk votoni dhe media natyrisht ndikon në votim. Faleminderit për qetësinë me cilën po më dëgjoni. Nga ky pamje, çdo kompromis duhet të jetë mbështetur në logjikën politike të mazhorancave që votohen nga elektorati në legjislaturën përkatëse. Kjo legjislaturë ka dhe zgjedhjen e presidentit të ri. Çdo kompromis duhet reflektoj respektimin e kuadrit ligjor dhe kushtetues të freskimit të institucioneve dhe të ruajtjes së stabilitetit të institucioneve. Natyrisht dhe parimet demokratike të normuara në ligj për konkurrim. Dhe me qenë se prapë s'përdor asnjë zh, unë besoj se nuk ka arsye substanciale që mazhoranca të paraqiten në kandidatura që kundërshtojnë njëra tjetrën. Në fakt unë pyeta, nëse komuniteti ndërkombëtar do të bëjë një presion në rritje për faktin ose për hir të asaj, ndaj mazhorancës socialiste, ndaj qeverisë socialiste, ndaj deputetëve të Partisë Socialiste në parlament, natyrisht përmes institucioneve, që presidenti të jetë nga qendra e djathtë ose nga e djathta për hir të ballancimit të këtyre pushteteve që sa e thatë, ju do të riqeshit? Ju po flisni për zgjedhjen e presidentit nga komuniteti ndërkombëtar? Apo nga deputetët shqiptar? Duhet jemi shumë realist, zoti Nano, që shumë gjëra në Shqipëri, në shumë gjëra ose në shumë vendime politike në Shqipëri ka një vulë të rëndësishme të komunitetit ndërkombëtar. Unë po ju flas mund ta shohim komunitetin ndërkombëtar ku na intereson si një partner dhe kush na intereson. Po. Ju kuptova në pyetjen tuaj. Unë po flas me të njëjtën logjikë dhe qetësi me cilën ne bashkëpunojmë në mënyrë aktive dhe gjithnjë në rritje për objektiva që ka përcjellë njëra pas tjetrës, me organizatat ndërkombëtare që asistojnë dhe vëzhgojnë Shqipërinë, dhe me përfaqësuesit politik dhe diplomatik të vendeve kryesore që dhe në programin tonë qeverisës janë aleat dhe partnerë të rëndësishëm strategjik. Kështu nuk besoj që papritmas do na ndodh ka ndonjë çudi që nuk e di për kë kishte fjalën si përfaqësuesi i komunitetit ndërkombëtar, do vinte të bënte lobing me deputetët në kundërshtim me logjikën politiko-ligjore kushtetuese të mazhorancës. Tani ka pasur dhe ka në politikën shqiptare, në parlamentin shqiptar, edhe politikanë që korespondencën për shkak të vërtetësive të tyre apo të stafeve e shkruajnë në ambasadat huaja. Po nuk besoj se në ndonjë vend të botës normal
apo në ndonjë gërm të legjislacionit tonë demokratik të ndërtuar me komunitetin ndërkombëtar, shkruhet që ndonjë ambasadë do zgjedhë presidentin e Shqipërisë. Megjithatë, zotin Nano, besoj ju më mirë se cili do politikan tjetër, kjo nuk është pyetje. E dini se çfarë peshe dhe çfarë mënyrë është përdor komuniteti ndërkombëtar ndaj një politikani që nuk para e preferon. Po ju bëjmë një pyetje për këtë përgjigje që dhati. Unë nuk jap përgjigje, bëj pyetje. Atëherë më lejoni zoti Fevziu t'ju them që unë pa komunitetin demokratik ndërkombëtar do isha akoma në burgë dhe po ju them që kjo është një vërtet që na shërben të gjithëve sepse unë s'kam bërë burgun tim aty. As komunitetin ndërkombëtar. Jeni sigurt zotin Nano që në arrestimin dhe në dërgimin tuaj në Bënç nuk ka pasur dorë në ndryes dhe i komunitetit ndërkombëtar? Unë kam përshtimin që siç u korrigjua padrejtësia njerëzore, politike dhe ligjore që u bën ndaj Fatos Nanos, lider opozitës në burg, edhe komuniteti ndërkombëtar ka bërë korrigjime të dhura në veprimet e ndonjë individi që është akoma gjallë në vëmendjen tuaj. Zotin Nano, nëse ju nuk do të merrni konsensusin e nevojshëm brenda mazhorancës socialiste për të zgjedhur president i Shqipërisë, dhe nëse në pranverën e vitit të ardhshëm do të ketë një tentativë brenda Partisë Socialiste për t'ju larguar nga lidershipi i kësaj partie, a do të shkëputesh dhe do të krijonit një fraksion ose mbas edhe një parti tuaj në parlament? Pra thënë ndryshe, a do bllokonit numrat e nevojshëm të socialistëve për të vazhduar në 4 vitet e ardhshme? Atëherë që të qartësojmë trasen ku lëviz pyetja juaj. Nuk e di çfarë ka në ngjarje në pranverën e ardhshme që lidhet me largimin tim nga politika apo është anuncuar nga media ideja e mbledhjes një kongresi në të cilin të rishikohet mandati kryetari. Më lidhet gjë tjetër veç se të thotë shokët e mi, tikim dhe bëni ju të medias punën e politikës apo të partive që votohen nga elektorati, po duhet gjeni një arsye të justifikuar morale. Nuk do ishte era fare të zgjedhjeve tanë. Po. Jo t'ju themi zgjedhjeve tanë që ne po ikim votat që na keni dhënë ju do të marrin këta zotërinë e medias. Faleminderit për mirëkuptimin. Pra në pranverën e ardhshme nuk ka asnjë indikacion, aq më pak arsye që ndonjë kongres i Partisë Socialiste të mbahet. Ju e dini që unë jam kryetari i Partisë Socialiste që kam drejt në thrash kongreset dhe s'kam ndërmend ta bëj këtë gjë. Ju e dini nga ana tjetër që unë thrash kongrese kur ka probleme radhe nuk i shmangem konkurimit kongresual, sepse kryetari zgjidhet nga kongresi. Qoftë keni fjalën për një ngjarje tjetër, ju lutem me që thamë do shikojmë dhe filxhanet dhe më lajmërojnë nëse ka ndonjë atentat keni zbuluar në kontaktin tuaj. E harrojmë pranverën atë zotin Nano, po mbas pranverës po në zgjedhjen e presidentit, nëse ju me kandidaturën tuaj nuk do të merrni mbështetjen e nevojshme nga Partia Socialiste e Shqipërisë, nuk po flas për aleatët, por nga Partia Socialiste, a mund të çojë kjo në një largim, në një fraksionim ose në një bllokim të procesit votues nga ana juaj me deputetët që ju mbështesin? Më lejoni t'ju përgjigjem në mënyrë krejt asimetrike me pyetjen tuaj. Pra nuk dua t'ju heq asnjë kënaqësi, po ky emision sonte nuk është emisioni që unë po shpall kandidaturën. Pra nuk është numri i korrierit ku zoti Male shpalli kandidaturën me Kryeministër. Mos u firni, ju lutem. Domethënë, unë po flas për një arsyetim të logjikës politike të mazhorancës, të stërprovuar në 10 vjet, që e bën dhe kandidimin tim të pashmangshëm. Dhe po pres me vëmendje të kap në një sinjal si këto që thoni ju të medias, keni informacionin tuaj legjitim, që mazhoranca do të dalë me kandidaturë tjetër apo me kandidaturë alternative apo nuk e di se me çfarë kandidature. Atëherë, në statutën e Partisë Socialiste nuk thuhet që kryetari i Partisë Socialiste nuk kandidon për president. Dhe natyrisht thuhet që nëse kryetari i partisë zgjidhet në një funksion tjetër shtetëror, lë detyrën e kryetarit të partisë. Dhe unë jam këtu sot për të thënë që unë po braktis partinë. Se kjo nuk e di kujt e liverdis përveç armikut. E para. E dyta, nëse ndodh në një hata e tillë, besoj ne do të takojmë prapë do më lajmëroni nga do vi hataja. Ju e dini Fatos Nano nuk është fraksionist. Fraksion në fjalorin politik do të thotë përfaqësues pakice. Unë nuk kam asnjë indikacion nga elektorati dhe nga antarësia socialiste që kam kaluar në pakicë. Unë nuk kam asnjë arsye që t'ia provoj juve apo kolegëve të mi në opozitë apo në Partinë Socialiste tani këtë gjë. Pa nëse dikush do të kërkonte përgjigje për këtë gjë tani, unë jam në detyrë, jam mirë me shëndet, përveç 3 gishtave që kam humbur duke u shqetësuar për të gjithë banorë dhe familjes
time socialiste që jam i detyruar të o drejtoj si baba politik. Mund të keni vërejtje për mua si baba privat, po si baba politik asu s'kam vërejtje për veten time. Dhe nëse ndodh ndonjë gjë e tillë, unë do të jemi detyruar të drejtohem mazhorances, jo nanoiste, po që voton Fatos Nano sekretar të Partisë Socialiste në 10 vjet. Do të drejtojeni bazës. Votat në bazë janë në qendër mund të devijojnë, çik po në bazë s'ke ç'i bën, e kupton? Kushton dhe shumë. Zotë Nano, në një këndvështrim tjetër që nuk ka lidhje shumë me shifrat politike, me mazhorancën që ju voton e tjera si këto, më duket pak i vështirë t'ju imagjinoj në postin e presidentit nisur nga disa detaje të vogla që janë pjesë e jetës tuaj dhe mbase nuk duhen prekur. Fakti që në shumë raste ju pëlqen ose preferoni të udhtoni e shtetit, në shumë raste nuk ndodheni në Shqipëri, në shumë raste tjera dhe mbasi psuat aksidentin për cilin vjen keq, u kthyet nga Athina mbas një operacioni dhe hipet pon timonin e makinës tuaj, duke shkelur madje edhe një rregull vendosur nga shteti. Pra, a e shifni veten si president me gjithë këto probleme, ose nuk do doja t'i quaj defekte, sepse mbase janë tilla, por me këtë mungesë angazhimi shumë të madh që nevojitet presidentit? Më lejoni t'ju them që unë sapo u ktheva nga një vizitë presidentit, isha pjesëtar i delegacionit sekretari i Komisionit Jashtëm. Pata rastin që mallem edhe miqësisht me shokun tim z.Meidani në Republikën e Federale të Gjermanisë. Dhe ku natyrisht ai bëri detyrën e presidentit dhe unë timen, por që vum re me kënaqësi që të dy jemi të rinë në moshë dhe nuk kemi diferencën në energji apo në angazhim. Kjo është e para. E dyta është provuar nga një kategori me dije apo her pas here kur s'ka zgjedhje. Zhvlerësimi i figurave politike që votohen në zgjedhje, përfshi dhe figurën time, me argumenta që nuk ekzistojnë. Për shembull. Ose, për shembull, thonë që edhe zoti Rugova ngrihet në orën 11 nga krevati. Thonë. Unë kam respekt për mënyrën se si e menaxhon ai ditën e punës. Unë e bindur, jo se thonë, përse kam informacionin tim serioz dhe politik, që zoti Rugova do të fitojë zgjedhjet e pas një muaji në Kosovë. Tani ka angazhim, s'ka angazhim, fle pak, fle shumë, udhton në jetën private në timon, apo respekton rregullat e shtetit, se nuk kanë dalë rregull shteti deri tani që kryetarët e partive ndalohen të ngasin makinën. Kur kanë shofer dhe eskort me sa di unë, po. Megjithatë mund të jem unë i gabuar. Faleminderit për tolerancën tuaj. Problemi është që unë udhtoj me një makinë private. Me targa shtetërore. Biles tamam shtetërore. Targa shtetërore është një titull që unë se kam përveçuar. Ma kanë dhënë për të përveçuar në trafik kryetarin e Partisë Socialiste. Megjithatë zoti Nano nuk e dija që makinave private mund t'ju vjen targa shtetërore. Tani, o do bëjmë të detyrë, do merrem me punët e inspektoratit rrugor, apo do mbajmë rregull trafik. Faleminderit për mirëkuptimin, vazhdojmë te pyetjet. Semaforët janë këtej, i heqim nga biseda me. Pra, më lejoni të them në mënyrë më njerëzore që unë gas makinën si një hobi. Dhe hobi im i dytë, e kam thënë në publik, është noti, sepse janë vetëm dy gjëra që nuk bëja dot në burg. Dhe besoj me që kaluan 4 vjet nga burgu, do më dali ky qef, jo sepse bëj aksidente, por sepse nuk i lejon mazhorances aksidente të timonit. Dhe nga kjo pikpamje, unë nuk besoj se mund të kisha në raport me vlerësimin që ka elektorati, të qëndrueshëm dhe të përsëritur, asnjë energji më pak, asnjë kartë kredibiliteti politik apo moral më pak, apo të energjive të mia për të kryer detyrat e përfaqësimit, kam kryer në liri dhe në mungesë lirie detyrat e përfaqësimit politik që më ka dhënë partia dhe elektorati i saj, për garat e ardhshme që po flasim. Zoti Nano, shpresoj që do kem në mirë kuptimin tuaj.
Duhet ju bëj dy pyetje që mbase nuk kanë lidhje direkt me angazhimin tuaj si kryetari i mazhorancës, si kryetari i Partisë Socialiste, apo edhe si një nga figurat kryesore politike në vend 10 vitet e fundit. Megjithatë, pjesa më e madhe e mediave, fatkeqësisht jashtë kufive shqiptar, por dhe 1-2 gazeta në Shqipëri, kanë komentuar faktin që muajt e fundit, Nuk besoj se pari parë, po e mbajnë për. Jo, mund ta mbani atë, nuk besoj. Shpresoj mos ju shqetësoj. Që muajt e fundit marrëdhëniet brenda familjes suaj kanë qenë në krizë dhe ju keni kërkuar divorcin nga bashkëshortja. Është e vërtetë apo jo? Nuk e keq kuptoj pyetjen tuaj për shkak se është bërë një problem publik. Natyrisht unë preferoj kontaktin mediatik me publikun në vend të spekulimeve me të pavërteta apo me gjysmë të vërteta që pastaj degradojnë lojra interesash për karrierë apo për pasuri të miqve apo të kundërshtarëve të mi politik. Ka një të vërtet që prej më shumë se një viti marrëdhëniet e mia bashkëshortore janë në krizë. Dhe unë kam vendosur të shfaq sërish në publik kredibilitetin tim moral për të legalizuar fundin e një raporti bashkëshortor me dhimbje. Në dallim nga ndonjë moral tjetër që është po kaq i pranishëm në publik, të ruajtjes tabelave prokurorëve bashkëshortore formalisht dhe pastaj të pirjes së qumshit në pazar apo në lopë të tjera. Madje edhe në lopët e shtetit apo të kooperativave fqinj. Më falni për figurat që përdora, po faktet janë në këmbët e të gjithëve. Në këtë pikpamje, unë kam iniciuar procedurat e divorcit, kam formalizuar qëndrimin tim për fat keq të pakthyeshëm me gjykatën, por më jepet rasti të komunikoj me ju dhe me publikun, me ish bashkëshorten time, me fëmijët dhe me baban, me mesazhin e përsëritur, do kam thënë, që unë largohem nga ky raport bashkëshortor, që është një dramë për familjen që kemi krijuar në 30 vjet së bashku. Me të njëjtin respekt që kisha për pjesëtarët e familjes, për bashkëshorten time, për fëmijët e mi, gjatë 30 vjetëve që krijuam një institucion të dashur, të dhimbësur dhe funksionues për kaq kohë. Nuk marr me vete asgjë përveç këtyre vlerave. Nuk do të investoj asgjë negativisht ndaj këtyre vlerave në jetën time të mëpasme. Nuk i vë asnjë përgjegjësi askujt, aq më pak bashkëshortes time të deritjeshme, apo fëmijëve të mi. Në qoftë se mund të them edhe pak fjalë ende, mund të thoni gjitha fjalët që doni. Kam vendosur me dhimbje dhe në këtë fushë që në mënyrë të ndershme dhe publike të mos lejoj më askënd të privatizoj, të luaj me emrin e Fatos Nanos, me autoritetin e Fatos Nanos, me afërsinë me Fatos Nanon dhe me dramat e Fatos Nanos. Për këtë nuk e kam fjalën për asnjë nga pjesëtarët e familjes time, po për të gjithë ata që në familjen time, për shkak të historisë së saj të vuajtur dhe të njohur politike, kanë kaluar
edhe për interesat të tilla. Madje edhe në kohët e fundit vazhdon të luhet dhe të spekulohet me këtë terren të brisht. Unë jam pranë familjes time, jo mos si bashkëshort, por si njeri, si babai i fëmijëve, si Fatos Nano, për të mos lejuar më që çdo kalimtar të përdhos moralin ton, emrin ton, sakrificën ton, dhe të mos marri përfitimet që vinë nga sakrificat tona për t'i futur në xhepat e vet. Do të vazhdoj në të ardhmen të jem po kaq vëmendjeshëm ndaj nevojave dhe afeksionit shpirtëror që lidh dy njerëz, edhe ish bashkëshort, dhe sidomos babain me fëmijët, por nuk do të lejoj që askush të kthej dramën time familjare në tragjedi. Ju falenderoj për mundësinë që më dha të shpjegoj. Fatos Nano, nëse mund të përgjigjeni, cilat kanë qenë arsyet që ju kanë shtyrë në këtë divorc? Duhet të jenë arsye shumë të forta, po të mendosh që të shkosh në divorc mbas një bashkëjetese 30 vjeçare, ose mbas një martese, 30 vjeçare. Nuk ka ndonjë arsye të jashtme, ndonjë arsye të sotme përballë të djeshmës. Aq më pak ka ndonjë lajthitje apo shpirt aventure në mendjen e një 50 vjeçari. Janë arsye të lidhura me historinë time politike, e cila ka qenë shumë e lidhur me jetën time familjare brenda ose jashtë mureve të burgut. Janë arsye të gërshetimit të jetës time familjare me vuajtjen, gëzimin, konsumimin dhe efektin e politikës dhe të karrierës politike të kryetarit të opozitës dje dhe të mazhorances sot. Janë mjaft arsye njerëzore që ndodhin, më vjen keq që ndodhin mua, dhe që më çojnë mua tek shfaqja publike e këtij morali. Pra, unë një raporti të konsumuar i them legalisht dhe publikisht ndalë. Për të vazhduar shpresoj marrëdhënie qytetare dhe njerëzore edhe me ish bashkëshorten time. Për t'ju gjetur në krah përfundon dashuria, por nuk përfundojnë marrëdhëniet njerëzore që janë shumë më të gjëra se kaq. Dhe ma lejoni të them ndershmërisht, nuk e bëj për hobi politik apo erotik, këtë vak, këtë hap. Nuk imitoj askënd, por siç kam komunikuar me familjen time të madhe politike deri më sot, preferoj që të mos konsiderohem njeri i posterave, i kafazheve, apo i dhomave ku bëhen flirte, apo i paradhomave ku ushtrohet prostitucion zyrtar, dhe ta shfaq kredon time morale, politike dhe lirit që më takojnë si qytetari i Republikës Demokratike të Shqipërisë publikisht. Fatos Nano, nëse më lejoni dhe një pyetje të fundit. Shtypi grek, revista Espresso e dielës, një pjesë të televizioneve greke të djeshme dhe të sotme, kanë komentuar faktin që ju jeni shfaqur vazhdimisht në ambientet publike në Greqi, në shoqërinë e një vajze të re, e cila quhet Joana Nano, rastësisht ka mbiemrin tuaj, rastësisht, domethënë nuk është mbiemri i saj, dhe portreti i kësaj vajze, si dhe një histori e saj me ju është bërë publike dhe sot në shtyp. Madje po ju paralajmëroj, megjithëse nuk jam i sigurt që ju duhet të jeni informuar, një pjesë e fotografive dhe e
shfaqjeve publike të kësaj zonje do të botohen nesër dhe në gazetën Korrieri. Pyetja? Pyetja është, a është e vërtet kjo histori dhe a mund të më thoni diçka më tepër rreth kësaj? Nuk është gjithmonë, jam mësuar të bëj pyetje politike, po si jam mësuar të bëj pyetje private, zotin Nano. Mbase nuk ishte emisioni më i saktë për të gjë, megjithatë profesionin tuaj do preferoja ta bëja në shqip siç e bëti ju këtë pyetje në raport me greqisht apo ndonjë fjalor tjetër pa dëshifrueshëm. Nuk po rimarr temën që unë jam kampioni marrëdhënieve korrekte me seksin tjetër, që është në politikë. Po rimarr çështjen e moralit. Unë kam qenë i vendosur dhe mbetem i vendosur, do të mbetem deri në vdekje i vendosur për të mos përzier jetët me njëra tjetrën, kurorat me njëra tjetrën, apo për të përdosur shtratet e të tjerëve. Më ndjeni për ashpërsinë e kësaj të vërtete. Mund të ketë shumë marrëdhënie në jetën time të derisotme, mund të ketë në atë të nesërme, por vetë fakti që ato janë publike dhe ju drejtohet një fakti publik, i bën në paktën jo të fshehura pas dyerve të mbyllura të hoteleve apo të xhyrave. Pra, unë jam person publik, jetoj në publik, bëj aksidente në publik, deri më sot jam në vdekje. Dikush mund të ketë pritur që mund të prisja kokën në aksidentin e fundit me makinë, ishin rrethana banale. Mund të ndodhi kujtdos që haroj askujt. Por e përsëris çdo histori e vërtetë ose jo, që lidhet me jetën time private ose publike, mbetet në sytë e publikut. Unë moralin tim që të shfaq në publik nuk e përkthej dot në veprime të ndryshme, të pamoralshme dhe të fshehura nga publiku edhe në jetën time personale. Zotin Nano, a mendoni që kjo histori, krejtësisht private dhe krejtësisht e juaja, do të krijoj probleme, ose në një mënyrë ose një tjetrën, do të reflektohet, ose do të perceptohet negativisht nga elektorati socialist në bazë? Nuk kemi pasur, Shqipëria, duhet jemi koshient, Shqipëria është konservatore këtë drejtim dhe nuk para kemi pasur raste të tilla për divorce politikanësh apo pavarësisht ngjeshmërisë më lejoni të thoj që ju po më jepni sonte dhe unë po ju jap mundësinë me të njëjtin sinqeritet komunikimi midis nesh dhe me publikun deri sotëm. Të japim fund çdo spekulimi me këtë gjë, çdo terreni të rrëshqitshëm që shfrytëzohet në mënyrë spekulative lehtë, mas jo nga një opinion tradicional, por nga njerëz që përpiqen të peshkojnë në një opinion tradicional. Unë jam i detyruar të mbaj kostot e mia në jetën familjare dhe private, por unë nuk mund lejoj më që jeta ime familjare dhe private të bëhet një terren ku mbjellin faran të tjerët. Për efekte karriere apo pasurimi jam i detyruar të ritheksoj. Sot në disa mjedise vajtohet për ish-bashkëshorten time si simboli PS-s nga njerëz që më keq se krokodilët dje atakonin çdo rol modest korrieri që ish-bashkëshortja ime kryente midis Bënçës dhe Selis së Partisë Socialiste, që Partia Socialiste ku
bashkëshorte ime deri djeshme nuk ka qenë dhe nuk është antare të vinte në pushtet. Nga ky pamje, unë po riçfaq publikisht këtë moral dhe jo moralin e paradhomave të mbyllura apo të përdhunimit të nevojtarëve nga njerëz që abuzojnë me pushtetin. Dhe Nano, faleminderit. Ashtu sikurse e thash, më fal t'ju vë dhe një herë ndjeni që prej 2 muajsh ne kemi qenë shumë të vëmendshëm në ndjekjen e kësaj që ju quajtë atje dhe ju private, nuk kemi publikuar asgjë përderisa kjo histori nuk u bë publike në vendin fqinj. Shpresoj që nesër ju ta shihni që kemi qenë shumë profesional në ndjekjen ose në pasqyrimin që do duam t'i bëjmë kësaj historie, nëse mund ta quaj kështu. Unë ju falenderoj për objektivitetin, por besoj se mund të më lejonit pa krijuar asnjë hije dyshimi në marrëdhënie me media të tjera, që jo gjithmonë republikat mbrohen nga republikanë. Zotin Nano, faleminderit për mirëkuptimin, faleminderit që ishit i pranishëm sot në studio dhe që pranuat të përgjigjeni gjithë pyetjeve. Shpresoj që do të kemi rasta që më tepër që stina politike, por jo vetëm politike, do të jetë mjaft e nxehtë në vitin vazhdim. Shpresoj që do jeni përsëri ftuar në studion e opinionit në televizionin Klan. Do vi me gishtat e rritur herës tjetër. Faleminderit zotin Nano. Faleminderit zotin Kryeministër. Të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë të drejtë për drejtë me zotin Fatos Nano, kryetari i Partisë Socialiste të Shqipërisë, intervistë në të cilën u prekën disa nga problemet më të ndjeshme politike në vend, duke nisur që nga zgjedhjet, që nga problemet e parlamentit dhe përfshirja e opozitës në parlament dhe deri tek problemet e presidentit, zgjedhja e ardhshme e presidentit dhe disa probleme familjare që kryetari i Partisë Socialiste ka pasur në kohët e fundit. Pas një periudhe 2 javore, do të rishihemi përsëri, pra mbas 2 javësh, mbas një periudhe 2 javore pushimi, do të rishihemi përsëri në emisionin Opinion. Natën e mirë dhe mirupafshim.